Drejtori sportiv i Vllaznisë Armir Grima shprehur mes i bindur se dy blerjet e realizuara së fundmi, pikërisht Vukčević e Nikolić, do të arrijnë të japin kontributin e dur për skuadrën shkodrane në mënyrë që ajo të realizojë objektivat e sezonit, që është mos rënë nga kategoria. Duke besuar në aftësitë e gjithë secilit, Grima sqaron se Kuçeblut kanë kërkuar të bëjnë blerje cilësore e jo sasiore. Besoj dhe shpresoj që kena bërë dy blerje cilësore, ashtu siç edhe në fillim kampionatit jena mundur për të bërë blerje cilësore. Edhe këtë rallë mendoj që këto dy blerje do të jenë cilësore dhe do të dallojnë në ekipin tonë në këtë luftë vështirë siç është ky kampionat për të siguruar ato objektiva që klubi ka. Janë dy lojtarë që kanë kontribuar në kampionatin shqiptar, janë dy lojtarë që ne i njohim, dim vlerat e tyre dhe shpresojmë që këto vlera dhe këto cilësi që kanë të shprehen edhe në klubin tonë. Besoj që është merkato mbyllur, jemi mundur për mos bë sasi, jemi mundur që të sjellim cilësi në ekipin tonë. Nuk kemi kushte ne që të përgatisim lojtarë që të vinë në formë pas një muaj ose dy muaj. Ne në gjendje po thojmë jo të mirë në tabelën e klasifikimit dhe shpresojmë që këto futbollistë të na ndihmojnë dhe jo ne ekipit kontribuojnë për sportistat që të vinë në formë. Mendoj që Vukčević është më i gatshëm dhe më i pranueshëm edhe në ambientin sportiv. Me këto dy blerje, Vllaznia pritet të mbyllë dhe mërkatën e saj për janarin. I vetmi që pret një përgjigje është Saša Paunović, ku është trajneri Canaj, ai që do t'jap verdiktin përfundimtar. Me këto dy lojtarë, shkodranët ndjehen të sigurt dhe e shohin situatën më me shumë optimizëm për të përfunduar me sukses në fazën e dytë të sezonit futbollistik.